experiență që kam në ndryshimet legislative. Nga viti 2004 në vijim kam qenë i përfshirë në grupet e punës dhe vitin 2015-2016 kam qenë pjesë e grupit punës për ndryshimet e legislacionit të paketës reformës në sistemin e drejtësisë. Mendoj që këto cilësi të cilat i kam mund të shërbejnë edhe në cilësinë e drejtuesi gjithmonë nëse të marr pëlqimin tuaj. Pasi tashmë drejtuesi i prokurorisë së posaçme është i parë mes barabardhëve. Eksperienca në ndjekjen e çështjeve sensitive. Bëjmë dije se për shkak të funksioneve që kam mbajtur që në prokurorinë rrethi gjyqësor Gjirokastër, pavarësisht se kam drejtues, kam mbajtur dhe peshën kryesore në ato çështje sensitive që kishin bënin me vrasjet, rëmbimet dhe trafiqet e personave. Kam angazhuar dhe drejtuar të gjithë trupën prokurorëve dhe oficerëve të policisë gjyqësore për të qenë prezent në çdo ngjarje të rënd kriminale. Si prokuror pranë prokurorisë për krime të rënda, me krimin e saj pranë në 2004, krahas seksionit të hetimeve penale kam qenë dhe prokurori seksionit të hetimit të aseteve kriminale në bazë të ligjit vjetër antimafia 92-84 të vitit 2004 dhe mandej pasi u ndryshua. Kam qenë pjesë e grupeve të hetimit për ngjarjet e rënda kriminale që ka ndodhur si rezultat i vitit të brish 97-s ose si rjedhoj e saj për masakrat të ndodhura në qytetet ndryshme të Shqipërisë. Kam qenë prokuror që kam hetuar dhe përfaqësuar akuzën në gjykim. Diçka e veçantë për këto çështje ka bërë me faktin se janë rikilluar hetimet pas 10 viteve. Është bërë e mundur që të mlidheshin provat pa kundërshtueshme, kemi pasur rastet e përdorimit metodë të posaçme të hetimit dhe ndërmë kryesorja ka qenë përdorimi i bashkëpunëtorëve të parë të drejtësisë. Fal punës të palodhur në hetim, u arrit që përveç se pjesa dërmuese e të pandehurve, se numri i pandehurve vijon të mbi 10, të merrin dënime mbi 20 vite burgim, tre prej tyre janë dënuar me burgim të përjetshëm, vendimi i cili ka mbetur në fuqi edhe me dytatën e lartë. Kam qenë prokuror i cili kam përfaqësuar disa çështje në kuadër të bashkëpunimit gjyqësor me autoritetet e huaja, sa i përket trafikimit të lëndëve të forta narkotike. Kemi patur hetime paralele kryesisht me shtetin italian dhe janë identifikuar, dërguar pra drejtësisë dënuar pjesat e autorëve shtetas shqiptar që kryen krime jo vetëm në Shqipëri, por tashmë edhe jashtë territorit të Republikës së Shqipërisë, pas transferimit të këtyre akteve nga ana e prokurorive përkatëse të Italisë, janë vënë para përgjegjësisë. Si prokuror i hetimit të aseteve kriminale, në morinë e çështjeve që ju kam paraqitur, pra nuk mendoj që është e nevojshme të depozitoj gjithçka për çdo lloj vendimi që marr. Kam qenë prokurori për shkak se ishim dy prokurorë të seksionit hetimit të aseteve kriminale, që paralelisht me hetimin penal është vijuar dhe hetimi pasuror. Janë sekuestruar dhe konfiskuar pasuritë e grupeve kriminale që operonin në Shqipëri ndër vite. Mund t'ju bëjmë dije që vetëm në një çështje, vlera monetare në llogari bankare e konfiskuar kap shifrën e 2.6 milion eurove. Po të shikosh edhe statistika dhe gjendjen e kriminalitetit dhe raportimi që bën të prokuroria e përgjithshme pranë kuvendit, vlera monetare aseteve ka qenë me miliona euro gjatë asaj periudhe. Por, edhe si prokuror pranë prokurorisë së posaçme. Nuk e kam patur fatin që të jem nga dita e pare e krimit, por po bëj një vit që jam prokuror pranë asaj prokurorie, pra nga vit i kaluar jam prokuror. E kam të pamundur që të bëj para jush me dije ato çështje sensitive që kam në hetim, pavarësisht pikëzimit tim, mbroj ligjin dhe sekretin hetimor, por bëj
para jush prezent faktin se jam prokurori që më ka rastisur të jem në hetimin e skuadrës partë të përbashkët e timore mes Republikës Shqipërisë e Republikës Francës, në kuadrë të grupeve struktura kriminale.